Sa i madhërishëm dhe sa i afërt je në shtegun e vështirë të stuhisë. Sa i fuqishëm shfaqet krahu yt i djathtë në flakërimën verbuese të rrufesë. Sa e frikshme është madhështia jote. Zëri i Zotit ndihet sipër fushave dhe në mes të pyjeve shushuritëse. Zëri i Zotit është në lindjen e bubullimës dhe të shiut. Zëri i Zotit është mbi gjithë ujërat. Lavdi ty, në oshëtimën e maleve që përflaken. Ti e tund botën si të ishte një rrobë. Ti lartëson deri në qiell dallgët e detit. Lavdi ty që e përul kryelartësinë e njeriut dhe që nga zemra e tij nxjerr thirrjen e pendimit, Aliluja! Aliluja! Kur flakërima e rrufesë mbush me dritë sallën e festës, e dobët ngjan drita e llambave, po kështu, në mes të gëzimeve më të fuqishme të qenies sime, papritur ti bën të përshkëndisë shpirti im. Pas dritës sate verbuese, sa të pakta, sa të zbehta dhe të rreme duken gjithë këto gëzime. Gjithë pasion, shpirti im rend pas teje. Lavdi ty, qëllimi në të cilin ëndrrat më të larta të njerëzimit përmbushen. Lavdi ty për etjen tonë të pashueshme për shoqërinë tënde. Lavdi ty që bën të mos kënaqemi nga gjërat tokësore. Lavdi ty që na vesh me rrezet më të shkëlqyeshme të dritës sate. Lavdi ty që shkatërron fuqinë e shpirtrave të errësirës dhe e bën ligësinë pre të shkatërrimit. Lavdi ty për gëzimin që ndjejmë kur dëgjojmë zërin tënd, për lumturinë e pranisë sate dhe për jetën me dashurinë tënde. Lavdi ty o Perëndi, për gjithë jetët e jetëve. Lavdi ty o Perëndi, për gjithë jetët e jetëve. Amin.